Kryetari i Partisë Agrare Ambientaliste, Agron Duka, është një nga kandidatët për deputet të Aleancës për Ndryshim, zgjedhjeve të përgjithshme të 25 prillit. I renditur i dyti në listën e qarkut të Durrësit, në një intervistë për Adrianet, ai flet për ecurinë e kësaj fushate zgjedhore, ku nuk kanë munguar problematikat e lidhura me tentativën për tjetërsimin e vullnetit të qytetarëve. 8 është numri i mandateve që sipas zotit Duka, opozita do të fitojë në këtë qark, e cila do të jetë edhe fituesja e këtyre zgjedhjeve përballë një qeverie pa bilanc dhe të konsumuar. Duke patur parasysh që ka qenë një fushatë ndryshe edhe për shkak të pandemisë së COVID-19. Si ka ecur kjo fushatë dhe cilat janë shqetësimet kryesore që keni dëgjuar nga qytetarët? Ka ecur shumë mirë, natyrisht nuk është tipike si gjitha fushatat për shkak të asaj që ju thatë, domethënë për kushtet e pandemisë. Bëjmë takime me grupe rreth 15-20 veta, lëvizim takimi di vit ndryshëm, shohim problematika ndryshme në komunitet, qoftë edhe midi vit. Përgjithsisht ka ecë mirë, deri tashmë e qetë. Ajo që dollon nga fushata 2017 është, domethënë, qetësia përgjithsisht dhe pa prezencën e këtyre të fortëve për të cilën 2017 opozita pati shumë ankesa. Ndërkohë, megjithatë, unë kam një zonë caktuar, një zonë e Shijakut, ku akoma tentojnë disa nga dy element fort që t'jenë faktor, me gjithë një ndërtash edhe objekti o fëllës edhe me rekorde kriminale, është kërkim të kontar, po akoma vazhdojnë të bredhe i lirë, gjë që në qudit gjithë. Me gjitha të ka dokumenta dhe se shpejti besoj që Partia Demokratike dhe Zoti Paloga do dalin me emra dhe me denoncime konkrete. E rëndësishme është që ka një frymë shumë pozitive kundra Ramës, ndërë cilat edhe për këtë shkak, për shkak të lidhës të kësaj majorancë me krimin, si thua është ndërgjegjësuar opinioni mbarë, kombëtar dhe ky i qarkut Durrësit, që duhet një orë më parë të vi fundi kësaj lidhje simbiotike të politikës me krimin. Kështu që mendoj ndikimi i këtyre elementëve të fortë, këtyre pak që kanë ngelur në ndonjë zonë rurale, do jetë i papërfillshëm. Megjithatë, ne do të demolojmë që deri ditën e para zgjedhjeve nuk besoj se ato do jenë prezente në fushatë elektorale. Jo për motë 2017, megjithatë është një dosje e hapur. Cilat janë garancitë që nuk do të përsëritet i njëjti skenar? Në garanci kryesore jemi ne. Opinioni publik shqiptar, si dhe opinioni ndërkombëtar. Ju e dini që Shqipëria s'ka kaluar asnjëherë një situatë të tillë politike, dhe kjo për shkak të vendimeve ekstreme të opozitës, e cila la parlamentin, si dhe nuk mori pjesë në zgjedhjet vendore. Edhe gjithë kjo u bë pikërisht për shkak të atyre zgjedhjeve 2017 që u konsideruan nga opozita si zgjedhjet e vjedhura. Pra, nuk mund të ketë një pushtet normal, të ekuilibruar, i bazuar në një votë deformuar. Kjo të rogjë vëmëndje gjithë opinionit të komptarë, edhe ati shqiptarë, dhe si pasoj, ju e diri që ka një kod zjedhor, i cili pashikon penalitetet forta për njëzit që tentojnë të vjedhin të zjedhe, të intimidojnë votusit, edhe për ata që marin që janë aktorë, që janë komisionerë, numruse tjerë, ka dhe disa favore tjera për në rastet ku gjykohet që, dhe më dhënë, mund të jenë vjedhë në vota në procesin numërimit, një kandidat kërkon rihapjen e kutijave dhe në rast se rezulton ashtu siç thot ai, atëherë numërosin më përgjithësi penale, të cilët janë goxhat forta. Pra, e gjithë kjo situatë e krijuar, e gjithë kjo vëmendje e ndërkombëtarëve e shtuar, si dhe penalitetet e forta të kodit zgjedhor, duket edhe ndërgjegjësimin i farmëri politikës, sepse nuk mund të ecë kështu. Së mund të vazhdojmë të kemi një situatë tjilë politike me një monoparti, besoj që do sjedhe një qasje tjetër. Përndaj me ndojun që këto zgjedhje ndryshojnë krasimisht me zgjedhjet e kaluara. Gjë që tashmë shihet faktikisht, përveç se disa elementëve të cilat unë ju a theksova, për cilat ne jemi në denoncim të vazhdushëm, bile së shpejti këto ditë do dalim me emra dhe me fakte konkrete. Gjithatë opozita ka vështuar të flasë për shitblerje të votës, ma të ka artikuluar edhe emrin e koordinatorit politik të qarkut Durrës në lidhje me këto fenomen. Ju si e gjykon? Jo, nuk
tentoj që të arrim Shqipëri të kemi zgjedhje kështu sterile, siç kanë të vende shumë fillume. Ka një qasje, sidomos majorancës, duke qenë dhe në qeverisje, duke pasë këto privilegjit qeverisjes, që të blejmë në mënyrat ndryshme votuesit, të intimidojë ata. Për balla sa jemi ne, është edhe opinioni i brendshëm dhe opinioni ndërkombëtar. Si që thash, tentativet e tyre minimizohen, po jo pse zhduken, sepse duke qenë kjo një vëndi ynë, dhe më thonë, zëna jonë, një situatë rindërtimi, edhe me atë, dhe më thonë, luhet për zgjedhje. Për shembull, në Shijak, ka shtëpia që rindërtohen, për cilat në një selektive, disa sekserë të pushtetit vendor, shkojnë edhe ofrojnë para në këmbim të votave. Në këto raste, e para japin parat e taksa paguzve shqiptarë apo donatorve, cilët edhe ata japin në mënyrë selektive dhe shpeshherë korruptive. Flitet që shpeshherë sekseri kërkon edhe pjesën e vetë. Kështu që ai që i thot përfiton atë pjesë cilën e ka të sunguar për shkak të saj gjile ati sekserit apo të tjerëve, natyrisht nuk besoj se është i kënaqur. Nga ana tjetër, pa kënaqur, janë edhe pjesa tjetër cilët shihen si, dhe më thënë, njerës si nuk i votojnë dhe nuk përfitojnë atë që duhet të përfitojnë. Në këto raste, do ishte mirë që kush do qeveri ndëgjeshme e zhvilluar, si që janë qeverit e vëndëve përëndimore, të mund të jep të mundësi të rindërtoni shtëpit të gjitha ta që janë dëmtuar, pavarësisht bindjeve politike. Jo i Shqipëri, faktikisht nuk pëndonë. Ja, kjo është një nga mënyrat e vjedhës votave. Edhe këto janë denoncuar vazhdimisht, jo vetëm nga unë, por nga gjithë antarët e listave të koalicionit opozitar, bile edhe nga LSI-a, bile edhe nga njerëz militant apo njerëz cilët shohin fushatën zgjedhore. Ne nuk do lejmë kur i thonë kusur, çdo gjë që është e jashtëligjshme do të denoncojmë, por nga ana tjetër do i vëmë përballë edhe opinionin e brendshëm dhe frymën pozitive që ka sidomos qarkun e Durrësit kundra këtyre elementeve. Unë shikoj që i gjithë qarku, gjithë njerëz që takojmë, pavarësisht se i din këtë lloj tentativash për intimidim, për vjedhje e tjerë, janë për ndryshim, janë për rotacion. I bashkoni ju deklaratave të disa politikanëve që thonë merreni atë që ju ofrojnë për votën, por votoni kundra. Po, për kjo është korrupsion pasiv. Në qoftë se e merr. Për mua janë bashkëfajtorë të dy palët, edhe që jep dhe që merr. Kështu që unë nuk mund të them që i merrni dhe mos i jepni votën, kjo si të thosh është deklarat pragmatiste, që njeriu të mendojë për lëvizjen e vet, po fund fundit ky popull është inkriminuar nëse merr para. Prandaj në këmbim të votës nuk duhet të marrin para, përkundër duhet i denoncojnë ata. E kam dëgjuar shpesh këtë nga dy krahët që kur thuhet që merrni, por jepni votën aty ku dëshironi, dashje pa dashje e fusin atë në një element që është i brazdeshëm në kodin penal. Ka korrupsion aktiv dhe korrupsion pasiv. Dhe ai që jep dhe ai që merr dënon një lloj. Kështu që unë nuk i them merrni, po them refuzojeni edhe denoncojeni. Skuadra fituese e quan Rama atë të qarkut të Durrësit. Ju si gjykoni? Është e tillë? Unë nuk besoj se mund të jetë, sepse edhe me shifrat e 2017-s, ku Partia Demokratike këtu në Durrës ka pas shumë probleme, edhe me strukturat, cilët unë i shoh, janë plotësisht ndryshe. Partitë aleate gjithashtu janë më të fuqishme, por ç'është më e rëndësishme ka një opinion i cili kërkon rotacionin. Po qoftë edhe me numra matematikor, nëse do t'i bashkojmë votat siç kemi sot rreshtuar në koalicion opozitar, pra PDU-ja, e cila edhe 2017 ka marrë rreth 4000 ca vota, 5000 vota, po qoftë LSI-ja, edhe PD-ja, nuk mund të dalë kjo skuadra e këtij Ramës, nuk mund të dalë fituese. Gjithmonë nëse bëjmë bashkim mekanik. Po zgjedhjet nuk janë bashkim mekanik. Zgjedhjet janë sensitive, janë ndjenjë, vota ka brenda ndjenjë, nuk mund të jetë vota thjesht mekanike, se po tjetër ashtu do të thotë që çdo gjë shitet dhe blihet. Por me votë njerëzit shikojnë të ardhmen e tyre. Unë besoj që nuk ka të ardhme me rilindjen, kështu që shtuar këtu edhe ato që të thash, numrat matematikore, në logaritët pragmatiste, nuk mund të jetë vërteta që thot Rama, përveç se është një mënyrë për të gjallë entuziasmin i cili duket që ka rënë brenda radhëve të tij. Ju thoni që ka frymë. Në sa mandate për
propozitën do të përkthehet kjo frymë në Tiranë? Unë kam thonë disa herë, jam detyruar përsërisa dhe që kam thonë në të gjithë televizionet, biletat ato kombëtare, që gjykoj që nëse e shohim me objektivizëm, me këmbë tokë, ndoshta fjalët e mia nuk dalin, mund të tejkalojnë. Për shembull militant shpesh herë të Partisë Demokratike më kundërshtojnë, po unë gjykoj që opozita merr 8 mandate, që do të thotë së bashku me LSI-n dhe PD Aliansa për Ndryshim marrën 8 mandate për kundër 6 mandateve të Partisë Socialiste. Në përtakime të ndryshme, shpesh herë militant duket më shumë me tifozligji i sa me objektivizëm, thonë që marrim 9. Bile dikush më tha, unë kom frikë si do marrim 9. Unë i thash, më s'ki frikë, se inshallah marrim 9 më mirë 2. Kështu që realisht synojmë 8 mandate për kundrejt 6 të majorancës. Majoranca thot 8 mandate, majoriteti është për ministër. Nuk besoj kurrë që mund të ndodhë një gjë e tillë. Gjithsesi parashikime janë, nëse do të krahasoni mënyrën e komunikimit që kam unë me mënyrën e komunikimit kryeministrit, ndryshojnë shumë. Unë përgjithsisht jam munduar të jem njëri që të jem sa më afër realitetit. Kam një raport shumë të mirë me fjalën e dhënë, dhe s'del të paktën këtu çak dorë se që një gjë të thonë na gron duka rren mashton etj etj. Kështu që kam përshtypjen që jam më afër realitetit unë, dhe i them unë më me pak për kujdesje për të bërë përshtypje publikut, por thjesht për të qenë më afër realitetit sa mund ta bëj Rama. Ndërsa Rama bën të kundërtën, është mjeshtër i PR-it, ditë shesi produktin e vetë, edhe kur atë e ka skarço, mundohet që t'i japë vlera të mëdha. Këto janë ndryshimet. Ju të shihni merrni këtë doni, ose të gjithë them unë, atë ose të gjithë Rama. Megjithatë nuk duhen shumë ditë, përveç se afërsisht 10 ditë të vërtetohet kjo e imja apo e Ramës. E rëndësishme është që popullit t'i japi i qetë dhe i lirë verdiktin e tij për qeverisjen e ardhshme. Nga ajo që ju shikoni në terren, a është vendosur apo pjesë e kësaj fushate? Unë vë gjusht dakë s'kam pasi herë në terren, nuk kam pasi herë në media, sepse e tjilë është fushata zjedhore, por te këtuk në mënyrë sporadike e shofë në ndonjë dalje në përmjet tyre që statuset të Facebookut, me qa kam dëgjuar di që është, po të shi, themi drejtën, gjithmonat natyren që unë ju thash, unë mundon të themi realitetin, nuk mund tjetë dhe gjusht dako me të njëjtën përkushtim si që ka qenë aktor vetë. Tashmë dhe Van Gjushi nuk është aktor, pra nuk është në listë e kandidatëve, nuk është kryetar bashkije, por mundohet të ndimoj, besoj, me një pas një negociatën që ka bërë për kryeministin për tarën e tij politike, që për mendimin tim nuk është se do të mbaj fjallën kryeministri. Mirë po Van Gjushi përveç tjerave, është djalë i zgjuar, edhe i nuhat këtë punë, nuk besoj që i ka të gjitha bateritë e veta të shkarkuara, në mënyrën që nëse pas të bëjë disa deputet, që mas na 10-15 ditës të harrojnë e numërin e telefonit. Po që është prezent, është faktikisht. Jo, ma është totalisht, a është totalisht, a i gjykohet, a shi njëri yll në gjitje, tek PS-ja, me gjitha natyren e asa që kërkon rilindja, a i ka disa tipare cilët i përshtaten këti loj sekti, edhe kam përshtypjen që në të ardhmen, nëse do jetë i suksesshëm, i gjithë suksesi i fushatës elektorale të Durrësit, do t'i atribohet këti, zotit Çela. Kështu që kemi këto dy lloj problemesh. Van Gjushi, një djalë shumë i zgjuar, inteligjent, i cili ka ditë me fitu zgjedhje në Durrës me mënyrat e tij e ku diun, i cili megjithse kontribon, po ka frena, është ke marshi dytë, dhe kemi një tjetër që i ka shkarku gjithë baterinë dhe mendon që ardhmja e tij politike varet nga rezultati i zgjedhjeve në Durrës. Përkaq duket se ka deklarata nga kryeministri Rama që ka në qendër bashkëpunimin me Partinë Demokratike, ftesa publike. Mendoni që kjo mund të ndodhë? Kjo nuk do asnjëherë, vetëm se kjo është një lloj diversioni nga ata që bën Rama, pra duke qenë në momente agonie, edhe normale është mas 8 vjetësh vetëm një njeri me një energji diabolike mund të kërkojë që të vazhdoj të lodhet prapë me kaq pak rezultate që ka. Fund të fundit do thotë kaq.
Se ka, a fatë s'ka dërë, se ka që është, duhet t'jesh genial, por si s'tash ku ka një energji diabolike. Edhe për të arritë atë, përdor çdo lloj mënyre ndërmjet tjerave, ka fut, ka kategorizu që edhe kjo mund t'i shërbejë, që t'i japi një sinjal elektoratit djatë që s'keni pse t'jeni kaq të egër, sepse nesër do jemi bashkë. S'ka asgjë bashkë. Bile, bile, nuk ka as me elektoratit djatë, nuk ka as me shtesën grit, po s'ka as me të majtë reale. Ai do të vazhdoj qeverisi vetë dhe me entourazhin e tij, sepse e majtë reale në Durrës pothuaj se është jashtë funksioni. Ju keni pa që të në Durrës ka njerëz që kanë kontribuar jashtë mase për të majtën, sot janë me profesionet tyre të lira. Dhe më thënë një shembull ka qenë i disa ditët më parë, ku dy të ri, cilët kishin kontribuar edhe synonin të bërin karrierë politike brenda kësaj rilindjes, e pa që ishte e pamundur, sepse si thash ka bryla, ka nuk ka hapësira, nuk ka meritokraci, edhe sot ata po punojnë kundra rilindjes me mendjen që nesër në fund fundit t'i hapet rruga për të shpalosur idetë tyre, bindjet e tyre ideologjike, cilët mund të vazhdojnë të jenë të majta, por në janë kundra ramës e kundra rilindjes. Që ti jesh kundra ramës e kundra rilindjes nuk do të thotë që si e majtë. Ka plot majtë edhe në gjinë e partisë agrarë italiste, ndër cilët ju e keni parë Malaj, për shembull, që është shumë aktiv, një ish deputet Pullum Shullazi, Mark Nikolli e tjerë, cilët më bojnë, dhe më thënë, fushat për partinë agrarë italiste, për emrin tim në listën fituese të Durrësit, po këto nuk i ndrojnë dot idetë e veta në këtë moshë, por janë kundra rilindjes, kundra okupimit të Partisë Socialiste nga rilindja dhe nga Rama. Nesër nëse shtëpia e tyre, domethënë, është e lirë, ato përsëri kthehen në bindjet e tyre ideologjike. Prandaj ajo që unë do t'i thosha njerëzve sot, nuk është problemi që të luftojmë Partinë Socialiste për ta qitë në opozitë, por të dalë rilindja në opozitë në mënyrë që të lirohet Partia Socialiste dhe tjetë ashtu si që ka qenë gjithmonë, një forcë vendimarse apo opozitare me dinjitet në skenën politike shqiptare. Me qëtë të të pushtarë, për ministrë, nuk të ka përmendur shumë termin rilindja. Pse në ndonjë? Po sepse ai është, dhe jo, ka një konsumim të vjeçar. Erdi me këtë lloj termi për të pru njërisi. Tashmë, pasi është në momente, si që u thash, shumë të vështirë atë karjerë e tij politike, atëherë ai thret ndihmë, dhe më thënë, Partinë Socialiste. Partinë e vërtetë Socialiste, e cila tashmë nuk e dëgjojnë. Fakti është nuk e dëgjojnë, ka element, jo vetëm element, dhe nuk flasë për njerës të cilët janë të spikatur, po njerës të cilët kanë militu vazhdimisht në Partinë Socialiste, cilët nuk kanë më besim në qeverisin Rama. Edhe ambasadore amerikane ka artikuluar ndryshime, pavarësisht se ka sqaruar më tej që nuk është për të mbështetur një kandidat. Si shikoni ju? Çfarë shikoni? Ambasada amerikane nuk ndryshon ADN-n e shqiptarëve. Kushdo qoftë, ne duhet vetë të marrim veprimet tona për të ardhmen tonë. Ajo vazhdimisht ka dhënë sinjale, jo vetëm, por ka dalë përtej diplomacisë, duke dhënë mesazhe që mos votoni njerëz që janë me rekorde kriminale, njerëz të inkriminuar e tjerë. Edhe ka marrë përgjigje nga Zoti Rama që nuk janë njerëzit e mi. Bile Mironi, ajo në një rast ka thënë që mora vesh që s'pas ka përqenë antarë i qeverisë Rama, ndërko që atë e dinte, s'kishtë nevoj të thënë dhe Rama. Por, në përmjet Ramës, ajo, dhe më thënë, dha sinjalin që të shputeni njëherë e minë nga politika, sepse si që tash, situatë është pa zakonët, sot opozitë është jashtë gjithë lojtë institucioneve, ndërko që shumë njerës të fort kanë zënë vëndet kyçe duke fillu nga bashkit. Do të ne jemi një situatë tillë. Durrësi herë është një situatë kaotike, sepse s'di mas kush kryetar bashkie, as kush i merr vendimet. Ka dhëna që kanë, do të thonë, në papasken, njerëz që marrin vendime dhe në sken del një kryetar bashkie e emëruar Mirjana Sako, e cila është emëruar. Nuk ka asgjë të keqe, çdo njeri, do të thonë, ka të ushqej dëshirën për të bërë karrierë, jo vetëm politike, por çdo fushë në tjetër vetë, ajo mund të jetë aftë, por puna është që ne sot kemi një kryetar bashkie të pa zgjedhur, është e emëruar. Sa do të qoftë tjetë aftë, ajo nuk ka mundi, nuk ka fuqi, nuk ka potencë të zhvillojë Durrësin.
Kështu që në këto kushte ne nuk e dim se si zhvillohet bursi. Kalojmë atje ku unë jam, Shijaku, zona ime, atje më zonj, po deshe më arroj punë, dhe shkoj shke një njeri i cili u ka bo koordinator i PS-s me pushtetin vendor, do i thush ati, a i do të shkoj ke kryetari i bashkisë, pas taj do marrësh për gjinë, e në do ndash për qindjet e parëve të rindërtimit e të punës e për dion. Më thonë, janë trupet jashtëzakonshme, fusin duhet, ke njerëz janë vulnerabël nga ana ekonomike, i thonë që po deshim rarë kjo unë, ne dhe a i mund tjetë në këtë pamje djatha. Për mendimin tim, këto janë krimet cilët nëse do i paguaj, sepse ka kriju një çoroditje në skenën politike, po edhe në forcën e vetë politike, i marrin djathas, i japin në i raste, raste, nuk është e përgjithshme, i japin në i përfitim në mënyrë abuzive, edhe krenohë që shiju se këte e këthym, këte vatër e prishëm, këte e bom, imaginon se së qërbot. Nuk ka, në më dhe, ide të ndara, të majta, apo djathë dhe zhvillimit dhe tjela, si pas ideve në mënyrës e zhvillimit ekonomisë, por ka gjatë gjithë kohës, sa po vinë, sa po kanë arë për shtetë të trilinit, e kanë bërë qëra skenën përtjeri shqiptare, duke futë durët njëzë me rekorde kriminale, duke futë durët nga nga tjetër, e duke i blejë, nuk është punë me i bindë, se naturisht njëri më të nëshoj bindë e majtës e bëtjatës, dhe kemi këte skenë që kemi sotë. Por, ajo që është më shumë, është majorantë sotë, këte e theme shumë që qitetë, është koalicioni opozitar edhe shoqëria publiku përgjithësi. Në së fundi, cilë është arsyeja kryesore që më 25 prill shqiptarë duhet i votojnë votën opozitës? Po, sepse kemi përballë një pushtet i cili është përqendruar vetëm tek një njeri, i cili nuk vjen me realizime, me bilance 8 vjet. Por me gjatë gjithë kohës fushat elektorale me anatemime të opozitës, duke fillu nga unë. Po që është me e keqa mirë, ke unë, s'ka problem, po. Që është me e keqa, dhe me dhe më fysja, dhe më diabolikja, është meret me bashkë. Nuk, dhe me dhe legjë pasa ju për atë personë. Ndërko, për balë është bashkë, i cili vje me një mënyrë normale komunikimi, vje me një ekip, është qënë start një qeverisje, dhe me dhe është një opozit pluraliste, e cila nesër bjen një qeverisje pluraliste, pra kemi nëshim nga një, dhe më thënë, menagjim të vetëm nga njëri në një menagjim pluralist, dhe nga nga tjetër një program të paraqitur i cili është programi bërë nga specialistët të mirë Shqipërisë. Edhe është konkret, duke fillu që nga i bujqësisë, duke fillu që nga ata të cilët letësojnë këthimin e rinisë në vënd, nga ullja qmimit naftës e tjerë, duke qenë përbalë tyre dy alternative, si dhe konsumit të jashtë zakonshëm të qeverisës aktuale, unë besoj që shqiptarët duhet votojnë alternativën. Faleminderit. Faleminderit.